Partia në pushtet Lëvizja Vetëvendosje ka ngritur dyshime se bordi Komisionit të Pavarur për Miniera dhe Minerale ka dëmtuar bugjetin e shtetit për disa miliona. Iniciativa ka ardhur nga deputeti VV-s Armen Muja, si pjesë e Komisionit për Ekonomi. Qysh në janar të këti viti, ky komision ka rekomanduar shkarkimin e këti bordi. Deputeti Armen Muja thot se antarët e bordit përmes veprimeve ose mosveprimeve, qëllimisht apo nga neglizhenca kanë shkaktuar dëm buxhetit të Kosovës në dobi të një kompanie nga Shqipëria. Komisioni për Ekonomi i Kuvendit Kosovës ka rekomandu, në mbledhjen e kaluar, ka rekomandu të shkarkohet bordi i Komisionit Pavarur për Miniera dhe Minerale, për shkak se ka pas shkelje, ne kemi gjykuar që ka pas shkelje të ligjit për Miniera dhe Minerale. Muja po ashtu po dyshon se ka pasur shkelje dhe të udhëzimit administrativ, për rentën minerare. Rekomandimin për shkarkimin e ka mbështetur edhe kryetari i Komisionit deputeti PDK-s Ferhat Çala, por që kritikon vetëvendosjen se ky bord është emëruar pikërisht nga qeveria Albin Kurtit. Sipas tij, ky bord është involvuar në disa situata të kundërligjshme. Kanë qenë dhe janë bord të cilët i ka zgjedhur direkt Albin Kurtin zyren e tij, dhe tashmë parimisht është treguar që bordi ka qenë i papregaditur, i paaft, i involvuar në shumë situata të cilat nuk ka menaxhuar sipas ligjit dhe rregullit, dhe ditët vijim do të informoheni saktësisht për veprimet që komisioni dhe parlamenti do të merr për bordin. Ndërkaq antarja tjetër e Komisionit për Ekonomi Valentina Bunjaku, deputete nga LDK, nuk po pajtohet që të shkarkohen të gjithë antarët e këtij bordi. Lëvizja Vetëvendosje vetë ka caktuar këtë bord, e ka emnuar realisht, dhe në atë bord kanë qenë militantë të Lëvizjes Vetëvendosje dhe ata të cilët kanë qenë më herët pjesë e bordit. Në këtë rast dy kandidat kanë votuar kundër faljes të rentës minerale dhe të tre kanë votuar për, dhe në këtë rast Lëvizja Vetëvendosje ka marrë vendim që të shkarkohet i tër bordi. Realisht nuk mundën me qenë të barabartë. Ndryshe në dhjetor të vitit 2021, Kuvendi i Kosovës ka zgjedhur bordin e KPMM-s me këtë përbërje. Selvete Grajçiv Ciplana, kryesuese bordit, Jahir Gashi antar, Gani Kastrati antar, Gani Maliqi antar dhe Rezarta Pushkolli Makolli antare. Kuvendi i Kosovës pati në renditje në seancën e fundit shkarkimin e këtij bordi, por për shkaqe procedurale me kërkesë të lëvizjes vetëvendosje, u hoq kjo pikë nga renditës. Ky rekomandim i Komisionit për Ekonomi pritet të shqyrtohet në një tjetër seancë të kuvendit.